Me afrimin e ditës së verës, shkolla nënvjeçare hekur ambezati dëshiran në bashkëpunim me nxënësit e saj vendosi të organizojë diçka të veçantë. Në nder të kësaj dite të i për të veçant, mësues e nxënës dhanë kontributin e tyre për të i dhënjet këti aktiviteti. Edhe të vit, shkolla dëshiran organizojë një panajir me gatimet e nxënësve, si dhe me këto gatime dhe të shiten për komunitetin, dhe me këtë të ardhë që të nxjerrim nga shitja e këtyre produkteve me një çmim të arsyeshëm, çmim minimal, do të bëjmë disa libra për shkollën. Këto aktivitete kemi zhvilluar çdo vit, por dy vitet e kaluara për shkak të pandemisë ndërprem. Dëshirani dhe shkolla Dëshirani këtë e ka patur traditë. Falenderoj nxënësit, prindërit e nxënësve dhe mësuesit të cilët organizuan këtë aktivitet. Një aktivitet i cili synon mbledhjen e fondeve të cilët do të shfrytëzohen për të pasuruar biblioteken e shkollës Hekuran Bezati. Së sotë çdo vit, komuniteti Dëshiranit bashkëpunim me shkollën organizojnë këtë panajir. Këtu ka gatime tradicionale të zonës tonë, ku shiten me çmim minimale, nga të ardhurat që do mblidhen, do të bëhen investime për shkollën. Këto janë gatime tradicionale që janë bërë nga nxënësit edhe me ndihmën e mamave. Ka vesh një fest pagane që feston më së shumti në zonën e Elbasanit. Edhe shkolla e Jon Dëshiran ka organizuar këtë panajir. Edhe të gjithë pokllaqen edhe nxënësit. Është të gjitha këto që janë bërë nga duart e mamave janë bio, domethënë janë tradicionale të zonës tonë. Është viti i dytë që bëjmë këtë panajir. Është shumë bukur, të gjithë kënaqen. Ky panajir është organizuar shumë mirë. Për mësuesit që kemi ne, jemi shumë të kënaqur ndaj fëmijëve tanë për edukatën që japin. Edhe shumë mirë. Çdo vit le ta bëjmë panajirin se dhe fëmijët kënaqen, prindrit edhe mësuesit. Gjithë jemi kënaqur shumë. Përshëndes fermirtën që na mundëson për çdo aktivitet në shkollën tonë. Dua të falenderoj të gjithë mësuesit e shkollës Dëshiran, veçanërisht mësuesin tim Elkërd Musta, që na qëndron gjithmonë pranë. Ju uroj të gjithë gëzuar ditën e verës. Ne jemi nxënësit e klasës së 4. Dua të bëj një përshëndetje për të gjithë mësuesit e shkollës sime Dëshiran për këtë organizim kaq të mrekullueshëm. Dua të falenderoj të gjithë prindërit për ushqimet e tyre të mrekullueshme. Ne jemi nxënësit e klasës së 4. Dua t'ju uroj të gjithë banorëve gëzuar një verë të mbarë. Nxënësit e klasës së 5, me radhën e ditës së verës, kemi organizuar një panajir. Ju uroj të gjithë mësuesve, prindërve që nga mësuan për të bërë këto gatime, gëzuar të gjithë banorëve festën e ditës së verës.